Festat e fundvitit mbetën pas dhe tashmë emigrantët e kthyer në atë dhe për pushime kanë nisur rikthimin në vendet e perëndimit. Rreth 3.000 pasagjerë janë regjistruar në dalje çdo ditë nga pika kufitare e portit të Durrësit. Tragetet e linjës Durrës-Bari dhe Anasjelltas operojnë me lundrime të dyfishta, të cilat do të vazhdojnë deri ditën e martë të kësaj jave. Ndërkohë, për shkak të kushteve të pafavorshme atmosferike, gjatë mbrëmjes së datës 4 janar, një nga 2 tragetet e planifikuara për lundrim drejt barit nuk arriti të niset, por pasagjerët lundruan drejt portit të vendit fshinj, me tragedin që kryen itinerarin Durrës-Ancona. Sot parashikohet të lundrojnë drejt portit të barit 4 tragete, njëri prej cilëve do të niset rreth orës 13, ndërsa 3 mjetet e tjera lundruese do të nisin udhëtimin rreth orës 23. Autoriteti portual Durrës njofton se vijon të monitorojë me vëmendje situatën meteorologjike dhe lëvizjen e mjeteve detare në bashkëpunim të ngushtë me kompanitë lundruese dhe autoritetet përgjegjëse me qëllim garantimin e sigurisë dhe mbarvajtjes së operacioneve portuale. Për gjatë vitit që lan pas, në terminalin e pasagjerëve, në hyrje dhe dalje, u regjistruan 726.824 udhëtar dhe 922 lundrime tragetesh, ose rreth 1% më shumë se në vitin 2024. Për shkak të detit të trazuar të këtyre ditëve të para të fillim vitit, flota e peshkimit ka qenë e bllokuar në port dhe vetëm ditën e nesërme pritet që disa prej peshkarexhave të dalin në det. Pas ndërprerjes së procesit të ngarkim-shkarkimit të anijeve gjatë ditës së diel, për shkak të erës së fortë që kishte përfshirë gjirin e Durrësit, puna vijon normalisht këtë të hënë. Një ditë më parë, shpejtësia e erës varionte 15 deri në 18 metër për sekond, me drejtim nga jugu, gjë që e vështirësonte së tepërmi procesin normal të punës në këtë sektor.